А ешь нерил мир на сишами тема сакриимит. Дрита удзуэсэ дрейт савртэтэс. Ашта вуля профетве, мэй пыркрюэри мэстуэ. Нук ка нерит дюйт тиет дашур сиэй. Миллиона и миллиона бессимтар на тэгит ботон, диса хэр на дит, përmendin me dashuri e respekt emrin e tij. Të hënën e 20 prillit të vitit 571, në Mek, lindi i fundit i profetëve, Muhamedi, paqja e Zotit qoftë mbi të. Lindje e ti ishte si hariqi i profetit Isa, ishte fryt i lutjes së bërë nga profeti Ibrahim. Tatin nuk e njohu kur, pasi ishte e larguar nga kjo botë, për para se a i të lindte. Ishte vetëm 6 vjeç, kur humbi edhe të ëmën, e minen, e mbeti jetim. Fëmijëri në pati të vështirë, megjithse ende i vogël, ndihmonte xhaxhain e tij në punët e tregtisë. Njëzet vjeç bënte pjesë në atë që njihej si bashkimi i të virtytshmëve, institucion ky që luftonte padrejtësit, laçkitësit dhe shtypjen. Në moshën 25 vjeçare, u martua me Hatixhen. I preferuar nga banorët e Mekës të gjykonte çështjet më delikate, mori epitetin i besueshmi. I mërzitur nga korrupsioni, mashtrimet dhe amoraliteti, filloi të izolohej nga bota, duke iu përkushtuar gjithnjë më shumë meditimit. He was Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shpella Hira, pranë Mekës, ishte për të vendi më i dashur ku tërhiqej në vetmi. Në vitin 610, gjatë muajit Ramazanit, filloi periudha e shpalljes. Atë kohë, ai ishte 40 vjeç, dhe në shpellën Hira, ëngjëlli Xhebraili i zbriti versetet e para të Kuranit. Lexo me emrin e Zotit tënd, i cili krijoi. Krijoi njeriu prej gjakut të ngjizur. Lexo. Zoti yt është bujari më i madh, i cili me anë të penës jamësoj, jamësoj njëriut atë që nuk e dinte. Në vitet e para të profecis, Islami u përqafua nga mjaft njerës, por vështirësit ishin të shumë. Ata që luftonin kundër Islamit, i izoluan dhe i bojkotuan muslimanët në Mekë, duke i detyruar të largoheshin. Sundimtarët e Mekës morën vendimin që Muhamedi të mos kthehej më në qytet. He was Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As vështirësitë e panumërta, as torturat nuk e ndalën në përmbushjen e misionit. Profeti u mor në një udhëtim qiellor nga Allahu, që e nderoi duke komunikuar me të pandërmjetës. Ndër versetet që u shpallën atë natë ishin edhe 12 urdhresa të surës Isra. Bëhuni
shërbëtor të Allahut dhe të askujt tjetër. Trajtojini mirë prindrit. Jepuni të drejtën që u takon të afërmve, të varfërve dhe udhëtarve. Mosini as koprac e as dorë lëshuar. Mos i vritni fëmijët tuaj nga frika e varfërisë. Mos bëni imoralitet apo veprime të shturura. Mos vrisni, mos abuzoni me pasurinë e jetimve. Mbani premtimet. Kini kujtes masën dhe peshën në tregti. Mos ndiqni atë për të cilën nuk keni dieni, e mirë apo e keqë qoftë, dhe përmbahuni nga pohimet e pa baza dhe hamendjet. Largojuni mburjes dhe mendje madhësisë. Muslimanët që vuani në Mekë u detyruan të emigronin në Medinë. I fundit që e la Mekën ishte Muhamedi, i cili u prit krahapur dhe u mbështet nga banorët e Medinës. Në vitin 630, u rikthye në qytetin nga i cili ishte përzan. Nuk pati gjakderdhje, nuk pati hakmarrje. Madje profeti shpalli amnistinë e përgjithshme. Ai e tregoi madhështinë e tij duke i falur kur kishte fuqinë e plot të ndëshkonte. Mëshira e tij u drejtua edhe mbi armiqtë e betuar, ata që e patën luftuar me egërsi. Nuk kanë dëshkim për asnjë këtë ditë. Jeni të lirë. Zoti ju fal. Allahu Akbar. Në një ligjërim përpara rreth 100.000 vetësh, që njihet si hutbja e lamtumirës, profeti skaliti një sër parimesh universale që do të vinin në vend dinjitetin njerëzor. Ai shpjegoi se Islami kundërshton kategorikisht çdo dallim race, ngjyre, krahine apo ndasie tjetër klasore dhe se drejtësia e paqja botërore janë themelore. Mos lejoni që urrejtja e të tjerëve ndaj jush t'ju shfjerë në gabime dhe t'ju shmangë nga drejtësia. Me parimin që njerëzit lindin të lirë, e askush nuk ka të drejtë i sklavëroj, profeti Muhammed hapi rrugën që sklavëria të merrte fund një herë për gjithmonë. I respektoi kristianët dhe hebrejt një lloj si muslimanët. Madje u garantoi atyre një sër privilegjesh. Mësimet e tij indikuan për të ndalur gjakmarrjen, varrosjen për së gjallit të vajzave të vogla, shtypjen e të varfërve, për çmimin ndaj femrave, dhunimin e fëmijëve dhe të doptëve. Ai ishte udhërkyesi pashoq, ligjërues mbreti fjalës, një gjykatës mjeshtër gjykimi, një kryetar shteti dhe një strateg ushtarak që dinte të kthente humbjet në fitore. Ishte profeti i mëshirës dhe dashurisë, njeriu i cili e shëndroi kohën e ignorancës në epokë të dijes dhe lumturisë. Profeti Muhammed pushtoi mendjet, zemrat dhe shpirtrat e njerëzve. Bota u përul me respekt përballë madhështisë së profetit të fundit. Arkitektët e kulturës perëndimore, si Napoleon Bonaparte, Bismarcku, Goethe, Voltaire, Bernard Shaw, Lamartini, Tolstoi e shumë figura të tjera, pranuan genialitetin dhe domosdoshmërinë që bota ka për frymën e sjell prej tij. Periudha në të cilën jetoi profeti Muhammed, njihet si epoka e bekuar.
erdhi t'i njoh njerëzit me Allahun, që të gjejnë paqe e t'jetojnë në paqe. Mesazhet e tij, fjalët, veprat, vlerat dhe virtytet përbëjnë modelin e njeriut për të cilin shoqëria e sotme ka më shumë nevojë se kur. محمد وآل محمد يا مسلم.